Përshëndetje gjithëve dhe mirë mëngjesi, apo jo? Mirë mëngjesi, sepse është ora 7 e darkës, po, yeah. Vetëm ta shihni se kush na ka rënë. Një overall ka ndryshuar këtu nga 111 ka shkuar 112 overall. Dhe ju do të pyesni veten se kë lojtar ka marrë unë. Është shumë e thjeshtë. Hajde. Dhe e pat që ka marrë Cannavaron. Më ka qëlluar tek pakot e VS Attack-u duke shkuar ashtu legjendar, më ka qëlluar Cannavaro. E di sa u habita, shtypa shpejt e shpejt se thash nuk do bie gjë. Dhe një të ra Cannavaro aty, një të pa Cannavaro, no migo. Dhe shifeni, vetëm Di Marco dhe këto 205 duhet ndruar. Dhe kemi ekipin flak. Tani, çfarë të bërë neve? Shifeni, kam shkuar FIFA Champions në VS Attack. Ta bëjmë një lojë? Këtu në VS Attack dalin lojtarë shumë, shumë të fortë. FIFA Champions i maksimumi është me 50 ylla. Më duket. Ose disa fort mund t'jenë. Dhe jebë. Ekipin e paskat mirë. Cannavaro Miro. Edhe power shot me Drogbën. Për traversa ka me të. Pasoje. Mos! Me zor kam shku FIFA Champions. Qenë të bo mër burr nga tronë me njëni tjetrin. Shi! E Xabi Alonso. Mos. Jo nuk ishte shkryt ke komentet, nuk shqiptohet Xabi Alonso, po shqiptohet Xabi Alonso. Mirë si dush ti e qyp neve, mirë. Hajde Drogba. E po na rafin. Drogba, Drogba ka topin aty dhe pret ky djalë. E unë bje nga FIFA Champions si më duket pa huma. Ej, po rrezikoj. Mos. Mos. Se kam bo një humbje. Apo jo, se më tha doktori mu që nuk bje. Ose prap shko bërë se yll do të hiki. Unë s'kam ylla fare. Po nuk e pra legjendar kam për ty. Po po. Po, do të shkosh legjendar njëshi në dyje. Unë fitoj në eshë, ti shko prap tresh, pas yll. Mirë. Po Champions. Hajde mbaroj dhe na rafën. Turp. Nëse të gjeni nube. Me gjarë fjale përgatitemi dhe për videon super që kemi bërë, që do të dali besoj në orën 5. Mos. Nuk rash! Ue, si kam shpëtu! Me Hajde një dhe head to head, shkojmë world class. Që world class do shkojmë? Hajde. Do të shkojmë dhe do ta çojmë dhe head to headin neve. World class. Kështu FIFA Champions po se ngatroj për herë. Do ta çojmë FIFA Champions dhe head to headin dhe VS Attack-un. VS Attack-un e kemi çu po. Na ka mbetur dhe head to headi. Hajde sa ka topin ai djal aty. Stil shumë i bukur nga ana tij dhe Van Dijk. Është shumë agresiv ky djalë, sa ka çon topin tek asnjë. Cabella, Bellanova, pason tek Rafinha, Kimi e largon aty. Hajde Cannavaro, të provojmë. Oh. Na ra pak pa dashje Bjorni dhe sa na ra Bjorni neve na futën gol këto legenat. Qa bëhet kështu mër burr? Hajde sa ka? Hajde. Sa ka ky djalë dhe ka shënu. Ra fjala tek Bjorni, shkoni bëjni subscribe Bjorni, çojni 1000 subscribe atë juve, kaq po ju kërkoj, çojni 1000 subscribe, emri kanalit është Gaming TV ose Bjorni TV ndryshe, po emrin e kanalit e ka Gaming TV, kaq. Mos harroni me bë dhe këtu, ha. Po këtu nuk harrojnë këto mër burr. Shkojmë dhe në 2000 subscribe paktën. Hajde ta provojmë pak Cannavaron. Ku o ky mër burr? Ngatroj me murin se një gjatësi kanë. O Cannavaro mos e le topin e shumë. Hajde me na rraf edhe këto nubat neve nuk e durojmë të na rrafin këto nubat. Ue qa fati kam. E tu Edin e humbëm. Do me thënë e lam, është Bjoni qa keq që i re telefonit edhe je. S'ka rëndësi, këto janë rezerversat dhe ky është super ekipi që fillon Rafinha, Drogba, Saka, Xabi Alonso, Schweinsteiger, Fabian Ruiz, Di Marco që shkop, Cannavaro, Mor dhe Bellanova gjysëm. Dhe Martinez, gardiani jonë i portës. Dhe je që editime që bëjë. Shkojmë te questat i marrim këto dhuratat. Okej, 300 coinsa. Okej, prap. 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 Dhe ta marrim dhe këtë të fundit. Dhe okej tani. Aty. Shkojmë te kuat dhe Inferno. Kështu dhe së Inferno. Shkojmë te reward. Këtu kemi 10 si të natyre. Shkojmë tek main chapter. Unë i pas kam kompletuar Qine dhe merë kemi sharca. Okej, bro, calm down. Take over, every time. Ajde, mund të këto. Dhe të sharca të tjerë. Kjo thot complete pesë game since. Këto shok s'kan që na duhen neve kot. Dhe këto kot. Shkojmë tek skill master. Dhe këtu këto besoj se nuk i plotësoj fare, unë se shi qa merë. Dhe, yes, ke qa të bësh. Tani do t'i vlerësoj ekipin një prej shikuesve të mi, që është kush është jo shikues, po që du t'ja vlerësoj ekipin është Patoku. Hajde Patok se kam që kopa të shiku këtë ekipin. Okej, sulmin e pas ka flak Barcola, Harry Kane dhe Müller. Pik pyetje kjo për ty. Do ketë bona i gjo kjo do marrë W së shpejti. Dhe sulmin e ka flak fare, ndërsa mes fushën Barella, Di Natale dhe Kujt. Dhe mes fushën e ke shumë të mirë dhe mbrojtjen. Mbrojtjen e paska flak fare që ka Calafiori, Bastoni, Thuram dhe Lami. Një super, super mbrojtje.